Miqtë Prizmës, u bë dhe protesta e madhe kombëtare e Sali Berishës. Në fakt, realisht, këto janë protestat kombëtare të Berishës. 1500 polic, 2000 protestues, në këto 2000 protestues, 1500 ardhur nga rrethet kryesisht folklorik të periferive, të cilët dalin në Tiranë e kanë atje në bulevard, ose kënaqësinë e tyre për djegur në kazan ose në makinë policie, e kanë shëtitje, e kanë turizëm politik. Turizmi politik i berishkëve, sidomos atyre folklorik, rural, shpellarist, berishkëve të vegjël, është një nga ato shpresat e mëdha të pikërisht Sali Berishës. Njeriu i cili kësaj radhe do demonstronte flamurin e ri të besimit të tij. Sali Berisha është njeriu i flamurit të PPSH-s, vitit 1968, atëherë kur 22 vjeçar pranohet e fusin në Partinë e Punës Shqipërisë. Ai flamuri i asaj partie ishte më i rëndësishmi për komunistin, i cili duhet ndiqte diktaturën e proletariatit, luftën e klasave, dhe në kohën që është futur në parti Sali Berisha, dhe antarin kundra mbeturinave borgjeze, patriarkale, dhe sidomos kundra mbeturinave fetare. Në fakt ky ishte flamuri i Sali Berishës, i cili u valvit deri në vitin 1990. Nga komunisti, ishte sekretari i partisë, i spitaleve, njeriu i aksioneve politike në organizatët bazë të partisë. Flamuri kryesor i tij ishte flamuri i Partisë Punës Shqipërisë. I partisë tij, partisë Enver Hoxhës, partisë Mehmet Seut, Ramiz Alis, Nexhmijes. Flamuri i Sali Berishës si një nga njerëzit sigurisht folklorik, të cilët partia i mori me valigjen e drurit, solli në Tiranë, që 14 vjeç, i edukoi, i shkolloi, ju dha gjithçka. Në krahasim me shumë tjerë që ju mori gjithçka. Për shembull mua, që nuk e kisha valigjen e drurit, por e kisha valigje krejtësisht perëndimore, ma hoqi, më dha strajcën, nuk më dha shkollën, më hoqi nga Tirana dhe më çoi nëpër Humtira, Laçës, Gjormash, Fushkuqes dhe Adriatikës ose Guzësh, ndërsa Sali Berishën e hoqi nga Viçidoli dhe pruri në Tiranë. Pra ai ka flamurin e PPSH-s, një flamur të cilit nuk e kam pasur kurrë, nuk e kam dashur kurrë. E kam urryer edhe pse atë flamur ka pasur në një farë mënyrë edhe baba jemi i dënuar, sigurisht nga ky lloj flamuri. Por nga 1968 deri në 1990, Sali Berisha flamurin e PPSH-s ka pasur. Idealet e saj, ambicjen për të hyrë në shtëpinë e Enver Hoxhës, për të qëndruar si me Enverin ashtu dhe me fëmijët e tij. Dhe këto tashmë janë fakte. Në 2026 ai tenton që ta djeg. Në fakt nuk e djeg dot, por bën sikur do që ta djeg atë shtëpi, por në fakt ajo është nostalgjia themelore e tij. Në 1990-ën Sali Berisha jo vetëm ndron tesër partie, po ndron edhe flamur, bën flamurin amerikan gjën më të rëndësishme të jetës tij. Dhe sigurisht i vendos Partia Demokratike edhe emrin, bashkë me të tjera atje, për të dalluar nga Partia Punës Shqipërisë, nga cila u nda, e cila ai kishte trashëguar tesrën edhe nuk i dihet nëse e ka ruajtur apo nuk e ka ruajtur, e ka hequr apo nuk e ka hequr atë tesër partie të cilët e morin 1968. Por flamurin e ndroi. Nuk ishte më flamuri i PPSH-s, po ishte flamuri amerikan. Rajersoni ishte njeriu që po e ndihmonte dhe normalisht kishte emër Partia Demokratike në bazë të frymëzimit që ka Lidhja Demokratike e Kosovës, Ibrahim Rugova, më vonë do prishej pikërisht për këtë, duke e konsideruar veten demokrat, duke marrë ngjyrën blu, ku në vërtet
më vonë e kupton që ajo ngjyra blu i përket të majtës amerikane dhe jo të djatës amerikane e cila ka ngjyrën e kuqe. Por këtu nuk mund ta kishte ngjyrën e kuqe sepse këtu ngjyra e kuqe ishte identifikuar me partinë e punës. Dhe këtë e dinte Sali Berisha. Filloi të jepte duar si amerikan, të përqafohej si amerikan, të bënte si amerikan, dhe ndërkohë pati edhe përkrajen e amerikanëve. Dhe për të vazhduar pastaj në të gjitha vitet mas 1992-shit, për të bërë i vetmi anti-amerikan i bezdishëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me Clintonin, 1996-1997, me Bushin i hodhi nerë një fshat. Një fshat komplet, gërdecin, sa i detyroi administratën amerikane, presidentin Bush, i cili erdhi, e respektoi këtu, e ftoi edhe në range-in e tij, në Texas, por që kuptuan që me njëri tillë, i cili përveç se ishte folklorik, countryist, mund të konsiderohesh e tillë, po folklorik, shpellar, ishte edhe bolshevik. Normalisht do t'ju thënë dhe sigurisht si pasojë ishin të vdekurit, ishin të plagosurit, i shkatërrir me një katune, por futja e Shqipërisë në NATO. Futja e Shqipërisë në mënyrë menjëhershme në NATO u bë nga Afrika e Madhe për një destabilizim të jashtëzakonshëm jo vetëm të vendit, masi ishte destabilizuar e shkatruar 1997 në ndrejtimin e këtij folk bolsheviku me flamurin amerikan, duke mos zbatuar asgjë nga Amerika. Duke u kritikuar ashpër, duke i thënë që përsërit zgjedhjet, dhe duke bërë vetëm mendjen e vet, duke u zgjedhur president një moment që digjej Shqipëria. Po ashtu, me flamurin amerikan donte që të merrte edhe shtetin në 1998 në 14 shtator. Mori kryeministrinë, mori kuvendin, mori disa institucione, midis tyre dhe televizion. Dhe kishte edhe flamurin amerikan. E valviste. Po me flamurin amerikan, mendimin e George Sorosit, kopit, krijesë e George Sorosit, erdhi në pushtet në 2005-ën, pasi i kishte djegur Shqipërinë në 97-ën, i kishte robëruar ekonomikisht dhe financiarisht, e kishte turpruar, e kishte shgarravitur, shëmtuar, shkatruar jo vetëm si imazh, po dhe në brëndinë e saj, duke sikur ishte një femër e re e sapo përdhunuar nga një skuadër, nga një kompani ushtarësh. Ose horrash, më mirë themi. Ashtu ishte Shqipëria mas 1997. Por 2005-ën e prun prapë pushtet. Me flamurin amerikan e prun. Soros e pruri. Kopi i Sorosit e pruri. Gjithë njerëzit e Sorosit ishin në Partinë Demokratike dhe sigurisht vendin ju a kishte bërë gati një anti-Soros si Fatos Nano. Dhe në anën tjetër ishte sigurisht sapo i futur në lojë edhe Edi Rama, i cili ishte pro-sorosisti i asaj kohe bashkë me shumë të tjerë. Sot nuk janë mirë me njëri tjetrin, por politika në Shqipëri kështu e ka. Dhe çfarë solli kthimi me flamurin amerikan? Sali Berishës. Solli pikërisht atë që thash, gërdecin, solli edhe 21 janarin, vrasjen përfundimtare të protestës shqiptarëve. 21 janar, krimi shtetëror, ambicia e Sali Berishës, ana kriminale e tij, mori flamurin e PPSH-s të fshehur, një bolshevizmi kriminal, e bashkoi me flamurin amerikan dhe vrau 4 njerëz, plagosi 35 të tjerë, dhe njëkohësisht vrau dhe protesta. Fyu gjithë vendin, e shëmtoi edhe një herë vendin. Dhe filloi që në vitet 2000 t'i japi rrugën shqiptarëve për t'ikur nga ky vend i cili sigurisht nuk kishte shpëtim nga post-komunizmi. Edhe nuk ka shpëtim edhe sot e kësaj dite me Sali Berishën 83 vjeç. Dhe normalisht mas vitit 2013 përkeqësimi dramatik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe flamurin amerikan, e nxorin në një fokus, në një dritë kaq të shëmtuar, sa as Sorosit që e pruri pushtet në 2005 nuk e ndihmonte dot më. I thanë e sollën pushtet, por
Është një njeri I cili është I pabesë, është mashtrues. Është një folk bolshevik I cili nuk heq dorë nga bashkimi I kriminalit feudal me sekretarin e partisë po kriminal. Është një qenie mitologjike kriminale e cila I bie në qafë gjithkujt kush I dali përpara. Dhe normalisht u arrit që bëhet edhe non grata. Sigurisht e majta, por e zbatoi e djathta amerikane, e cila e kuptoi shumë shpejt që me këtë njeri nuk mund të bëhet as dialog, as partneritet. Nuk mund ta kesh bile as njeri të bindur tëndin. Është njeri I cili ta dredh gjithmonë, mashtron gjithmonë, kryen krimin e tij politik, ekonomik dhe financiar, duke të bërë sherrë edhe ty. Pjesa më e mirë ishte non grata duke besuar Lul Bashës se mund të mate partinë. Dhe këtu ishte gjithë e keqja, sepse sigurisht Lul Basha nuk ishte njeriu I dur për të grumbulluar partinë, po jashtë Berishës. Rimori edhe një herë dhe vazhdoi flamurin amerikan deri në momentin që besonte se mund të heqin non gratën, familjes tij. Një familje kriminale e gjitha pa pas nevojën të themi mafioze, sepse nuk ka organizim mafioz, është organizim politiko-kriminal, si gjithë ato të tjerëve që janë në Korenë e Veriut, ose si ishte Ceaușescu, ose si kishte deri një farmase edhe ajo e Enver Hoxhës. Aty ku kishte bërë vizitë ky, aty ku kishte parë çfarë do të thotë ti je një familje që je politikisht krahas si klan e fuqishme. Kur mbrohesh politikisht dhe ekonomikisht. E kuptoj shumë mirë se çdo të thotë po ta morrën atë. Dhe pikërisht këtë nuk lëshonte. Po tashmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ja morën edhe 750.000 miliona, duke mos I dhënë asnjë shpresë më se mund të kthehet në pushtet ose të jetë ky alternativë. Dhe tash Sali Berisha gjendet në moshën 83 vjeçare, ku e kupton që sado të jetë I fortë, as fiziku, as mendja, as njerëzit nuk e ndjekin dot mas në mënyrë recitiviste, cilët në përsëritjet e tij të protestave shumica ka kuptuar që është një gangsterizëm I cili kërkon të mbrojë vetëm institucionin e familjes tij. Partinë pronë të cilën ai nuk do ta lëshojë. Partinë tashmë të Shkelzenit dhe Argitës. Partinë e bandave që rrithen janë rreth rrotullakët pikërisht këtyre dy figurave, mund t'i shtojmë edhe një budallas si ai Abi, po shumë e shumë njerëz të cilët vishen me xeza dhe janë qark, rrethojnë edhe Sali Berishën, që janë gati të bëjnë krim, pavarësisht se si policia, si Edi Rama vetes, shumë të tjerë shërbime sekrete I njohin se kush janë. Tashmë Sali Berisha nuk kishte nevojë më për flamurin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai e pa që Amerika është kundërshtarja numër 1, që e kanë kuptuar që gjithmonë ka qenë një anti-amerikan I bindur që 1968. Dhe jo se është një amerikan I bindur se ai ka bindje politike anti-perëndimore, anti-amerikane, po se është tipi I tij, është mënyra filozofike, folklorike, politike e një shpellari me atë çantën e drurit, valigjen e drurit, me çorapet e leshit dhe me atë hapin kilometër dhe me fjalit muë, jue, e tjerë, të cilët nuk kanë për të qenë kurrë perëndimor. Dhe si puna e tij, në Shqipëri janë 20%, 25% e popullsisë. Që shpellarizmi nuk mund ta heqin nga shpirti I tyre. Dhe shpellarizmi sigurisht është anti-amerikan. Dhe këtë e dinë amerikanët. Tash Sali Berisha çon flamurin gjerman, që është akoma më keq anti-Berishës se sa flamuri amerikan. Te Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka dhe countryst, ka dhe folklorik. Në Gjermani folkloriket nuk ekzistojnë. Thjesht janë cinik, janë sigurisht interpretues të demokracisë, amerikanët nuk janë kaq shumë, të cilët të marrin me të mirë, po ndërkohë ta kanë futur gishtin mbrapa. Po Sali Berisha si leverdis për t'ju thënë atyre shpellarëve, vicidolianëve,
të shëmtuarit dhe të protestës, kriminalëve që ka mas vete që ka unë kam Gjermaninë. Me të vërtet e humba Amerikën, ju e keni kuptuar që kam Amerikën, unë do t'ja kthej. Po unë kam Gjermaninë, kam Evropën. Kur Evropa është akoma më latitante, më e humbur për Sali Berishën, më borgjeze, gjë që s'ka lidhje me Sali Berishën, më aristokrate që s'ka lidhje me Sali Berishën, më perfide që të merr me të mirë, po të bën gati për të hedhur në gropën më të thellë, të mbushur me mutin më të madh të mundshëm, dhe që sigurisht e njeh jashtëzakonisht mirë Sali Berishën. Por një 83 vjeçar plak, pervers dhe perfid, do që ta luaj akoma edhe lojën e tij të flamurëve. Ai mund të ndrojë sa herë të dojë flamurë. Sa herë të dojë, sepse me këtë lloj gënjeshtre e mashtrimi ai ka drejtuar dhe do të drejtojë derisa të ketë jetë shpellarizmin e tij. Ky është Sali Berisha dhe ky do të mbetet deri në frymën e fundit që do ketë. Dhe asnjë njeri nuk mund të ndalojë veprimtarinë e tij kriminale kundra demokracisë dhe kundra lirisë këtij vendi. Nuk marr përsipër të lavdëroj asnjë përpara ti, po marr përsipër të kuptoj kush është alternativa shqiptare, alternativa politike shqiptare. Është një 83 vjeçar, i çmendur, kriminal që kur ka qenë 22 vjeç. Shpellar dhe folk politik të një bolshevizmi jashtëzakonisht pa shërim, i cili shpërfaqet në mënyrën më kriminale në Shqipëri. Të gjithë janë imitatorë të Sali Berishës. Ky imiton vetëm djallin. Është përfaqësuesi numër 1 i tij politikisht dhe filozofikisht në tokë. Dakord, miqtë e mi?